Në episodin e fundit, ne do të shkojmë të vizitojmë varrin në Jeruzalem dhe kishën e Pater Noster në malin e ullinjve, ku gjendet lutja e Atit në më shumë se 170 gjuhë të ndryshme. Do ta përfundojmë këtë seri në brigjet e lumit Jordan, në mënyrë që të kuptojmë një herë e mirë se si Perëndia na shen ne në Krishtin. Mirë se erdhët në Shtate Mrekullite në Jeruzalem. Ky kryq tregon se Jezusi u shpua në brinj me një shtizë pas kryqëzimit të tij, ashtu si Zakaria profetizoi, dhe ata do të vështrojnë drejt meje, drejt atij që kanë therrur. Unë nuk e di nëse ju keni menduar ndonjëherë për këtë. Pse duhej një ushtar Romak ta shponte trupin e Jezusit me një shtizë, kur thuhet qartë se ai e pa që Jezusi tashmë kishte vdekur? Çfarë kuptimi kishte shpimi i trupit, ndërkohë që ai kishte vdekur tashmë? Ashtu si kur ai u kurorzua me kurorën me gjemba, shpimi i brinjës së tij nuk ndodhi rastësisht. Perëndia e shtyu këtë ushtar Romak ta tej shponte brinjën e Jezusit, duke na treguar neve qartë kuptimin që mrekullia e 7 e kryqit ka për ne. Në momentin që ushtari e tej shpoi brinjën e Jezusit, prej aty rrodhi ujë dhe gjak. Ashtu siç ndodh gjatë lindjes, kur uji dhe gjaku rrodhen nga trupi i Jezusit, kjo ishte shenja e rilindjes tënde. Jezusi në kryq solli në jetë një gjenerat plotësisht të re të fëmijëve të Perëndisë. Jezusi u referua kësaj kur ai foli me dishepujt e tij para se të vdiste. Kështu thuhet tek Gjoni, kapitulli 16. Gruaja kur lind ka dhimbje, sepse i erdhi ora, por sapo e ka lindur fëmijën, nuk kujton më ankthin për gëzimit që lindi një qenie njerëzore në botë. Jezusi solli në jetë një lloj të ri njeriu me anë të mrekullisë së kryqit. Ashtu si Perëndia e vuri Adamin në gjumë dhe krijoi një person të ri nga brinja e tij, Evën, po ashtu Perëndia krijoi njerëz të ri nga Jezusi. Dat een mens ter wereld gekomen is. Kjo është arsyeja pse Jezusi, para vdekjes së tij, po fliste për dhimbjet e lindjes për një grua, e cila, pasi fëmia ka mbërritur, nuk mendon më për dhimbjet, por gëzohet që solli një qenie të re njerëzore në botë. Zo vormde God een nieuwe mensheid uit Jezus. Daarom sprak Jezus vlak voor zijn sterven over de barensweeën van een vrouw die, wanneer het kind er eenmaal is, niet meer denkt aan de pijn, omdat ze blij is dat ze een nieuw mens ter wereld heeft gebracht. Ne lexojmë të njëjtin mendim tek letra drejtuar Hebrejve, kapitulli 12, vargu i 2, ku thuhet: për gëzimin që ishte përpara tij, Jezusi duroi kryqin. Het kruis verdragen. Jezusi ishte në gjendje të përballonte udhën e gjatë të vuajtjes, sepse ai ishte duke menduar për ne gjatë gjithë kohës. Jezusi arriti të qëndronte në kryq, sepse ishte i fokusuar vazhdimisht tek shpëtimi ynë. Ne ishim gëzimi i vendosur para Jezusit. Jezusi e dinte se ne do të kishim mundësi të bëheshim bij të Perëndisë me anë të vdekjes së tij. Kur Jezusi vdiq në kryq, ai thirrri, u krye. Toen Jezus stierf van het kruis, riep hij dan ook uit: volbracht. Fjala u krye në hebraisht e ka origjinën nga rrënja e fjalës kalal. Por a e dije se në hebraisht fjala nuse, kalah, rrjedh nga e njëjta rrënjë? A mund të ketë ndodhur që Jezusi të ketë qenë duke folur për nusen, për të cilën ai ishte duke paguar një çmim me frymën e tij të fundit? Ti ishe tashmë në zemrën e tij. Përse nuk mund të ishe edhe në buzët e tij? Waarom dan ook niet op zijn lippen? Ik ga op weg naar de zogenaamde graftombe. Unë jam duke shkuar në vendin e quajtur Kopshti i Varrit. Kur generali britanik Gordon erdhi në Jeruzalem në vitin 1883 dhe zbuloi Golgotën, ose të paktën kështu tha, ai u nis më pas në kërkim të varrit të Jezusit. Disa vite më vonë ai gjeti një varr,
të hapur brenda një shkëmbi, që ishte afër vendit të Golgotës. Të krishterët në Angli më pas themeluan shoqatën e Kopshtit të Varrit dhe e blen këtë truall me qëllimin e shpalljes së vdekjes dhe ringjalljes së Jezusit në këtë vend. Kopshti i Varrit mund të jetë dhe mund mos jetë varri i vërtetë i Jezusit. Gjithsesi, na ndihmon për të pasur një pamje më të qartë të ringjalljes së Jezusit. Është një vend shumë i bukur për të medituar mbi arsyen se pse Jezusi u kryqëzua dhe u ringjall për ne. Në Bibël thuhet se Jozefi nga Arimatea dhe Nikodemi morën leje për ta hequr trupin e Jezusit nga kryqi dhe ta varrosnin atë. Ata u përpoqen me shumë kujdes që të hiqnin gozhdët nga duart dhe këmbët. E morën trupin e tij aq të dëmtuar në krahët e tyre, e ndërsa e bën këtë, u mbuluan edhe vetë me gjakun e tij. Me kujdesin më të madh, hoqën edhe kurorën e gjembave, e cila kishte hyrë thellë në lëkurën e tij. Jozefi dhe Nikodemi e sollën trupin e Jezusit në një kopsht si ky, jo shumë larg nga vendi ku ai ishte kryqëzuar. Jozefi kishte përgatitur një varr në kopsht, brenda shkëmbit. Ata e vendosën trupin në varr. Më pas rrokullisën një gur të madh dhe të shesht në hyrjen e varrit. Farisejt i kërkuan Pilatit ta vuloste gurin në hyrje të varrit. Ata gjithashtu i kërkuan të vendoste disa ushtarë që të bënin roje. Dishepujt kaluan pashkën më të trishtueshme që kishin kaluar ndonjëherë. Kur njerëzit kishin lënë Egjiptin, dera e së ardhmes ishte hapur për ta, ndërsa tani u mbyll fort me vdekjen e Mesias së tyre. Të paktën, kështu menduan ata. Të dielën në mëngjes, ndërsa dielli po linte, 4 grau drejtuan për tek varri. Gjatë rrugës, ato pyesnin veten se si do të mundin ta shtynin tutje gurin e rënd në hyrje të varrit. Por kur ato arritën atje, zbuluan se guri ishte hequr tashmë. Kur hyn brenda në varr, pan se trupi i Jezusit nuk ishte më aty. Papritur, atje u shfaqën 2 ëngjël me rroba që shndrinin. Gratë ishin të friksuara. Një nga ëngjëjt u tha: "Mos keni frikë. Unë e di që jeni duke kërkuar për Jezusin, i cili u kryqëzua. Por ai nuk është më këtu. Ai është ringjallur, ashtu siç tha se do të ndodhte. Tani shkoni shpejt dhe u tregoni dishepujve se ai është ringjallur prej së vdekurish." Gratë ishin të friksuara, por plot me gëzim ndërsa vrapuan t'u tregonin dishepujve se çfarë kishte thënë ëngjëlli. Vdekja nuk mund ta mbante Jezusin. Jezusi ishte ringjallur prej së vdekurish. Kishte ndodhur pikërisht ashtu siç ai kishte thënë se do të ndodhte. Pas ringjalljes, Jezusi kaloi 40 ditë me dishepujt e tij dhe u foli atyre për ardhjen e mbretërisë së Perëndisë. Bibla thotë se Jezusi pati një takim të veçantë me gjysmëvllain e tij, Jakobin, dhe si rezultat, edhe Jakobi besoi. Is opgestaan. Het is precies zo gegaan als hij van tevoren gezegd had. Jezusi u shfaq dishepujve të tij të paktën 15 herë. Ata mund ta preknin atë dhe ai hëngri peshk të skuqur para tyre. Apostulli Paul shkruan se Jezusi ju shfaq më shumë se 500 motrave dhe vëllezërve në të njëjtën kohë, e disa prej tyre ishin ende gjallë kur Pali e shkroi këtë. Me këtë, ai po thoshte se të gjithë mund ta vërtetojmë të vërtetën historike të ringjalljes së Jezusit. Vërtet, 1 apo 2 dëshmitar mund mos merren parasysh, por 500 a më shumë prej tyre? Dishepujt predikuan lajmin e ringjalljes në Jeruzalem. Nëse do të kishin qenë duke thënë një gënjeshtër, do të ishin zbuluar brenda ditës. Pasi gjithkush mund të shkonte vetë tek varri i Jezusit dhe të kontrollonte nëse ishte vërtet bosh apo jo. Ishte pikërisht ringjallja e Jezusit që i dha zemër ndjekësve të tij që të ndanin lajmin e mirë në të gjithë botën, pavarësisht për ndjekjes së madhe, edhe kur kjo u kushtoi jetën. E njëjta frymë e shenjtë që ringjalli Jezusin prej së vdekurish mund të jetojë tani në ne me anë të mrekullisë së kryqit. Rreth 600 vjet para Krishtit, Ezekieli profetizoi se ne do të merrnim një zemër dhe një frymë të re nëpërmjet besimit te kryqi. Ai shkroi: "Do t'ju jap një zemër të re dhe do të shtije brenda jush një shpirt të ri. Do të heq nga mishi juaj zemrën prej guri dhe do t'ju jap zemër prej mishi. Do të ve brenda jush frymën time dhe do të bëj që ju të ecni sipas statuteve të mia dhe ju do të respektoni dhe do të zbatoni në praktik dekretet e mia." Kjo është mrekullia e rilindjes.
Zemra e Jezusit rre brenda nesh dhe fryma e tij është në ne, nëpërmjet mrekullisë së kryqit. En een nieuwe geest zouden ontvangen. Hij schreef: Ik zal jullie een nieuw hart en een nieuwe geest geven. Ik zal je versteende hart uit je lichaam halen en je er een levend hart voor in de plaats geven. Ik zal jullie mijn geest geven en zorgen dat jullie volgens mijn wetten leven en mijn regels in acht nemen. Fryma e Jezusit do të na drejtoj tani që të jetojmë si ai, të duam ashtu si Jezusi deshi, të flasim ashtu si Jezusi foli dhe të besojmë ashtu si Jezusi besoi. De geest van Jezus gaat nu het leven van Jezus in ons leiden. Hij helpt ons te leven zoals Jezus leefde. Lief te hebben zoals Jezus lief had. Te spreken zoals Jezus sprak. En te geloven zoals Jezus geloofde. Ashtu si Pali thot tek letra e 2 drejtuar Korintësve, kapitulli 5, vargu 17. Prandaj, nëse dikush është në Krishtin, ai është një krijesë e re. Gjërat e vjetra kanë shkuar. Ja, të gjitha gjërat u bën të reja. Në mënyrë që të kuptojmë se çfarë do të thotë jemi një krijesë e re në Krishtin, unë do të shkoj te kisha Pater Noster, gjithashtu e njohur si kisha e lutjes së Atit, që ndodhet në majën e malit ullinjve. Ky është vendi ku mendohet se Jezusi ka thënë lutjen e Atit. Kisha është bërë e famshme nga zotërimi i pllakave të nënshkruara në lutjen e Atit në më shumë se 170 gjuhë të ndryshme. Nëna e perandorit Konstantin e ndërtoi këtë kishë në vitin 325 pas Krishtit, këtu, në malin e ullinjve. Ishte një kishë ku të krishterët vinin për të kujtuar ngritjen e qellt të Jezusit. Megjithatë, ndërtesa filloi të rënohej pas disa kohësh. Në mesjet, kryqëtarët e rindërtuan kishën dhe e quajtën Pater Noster, Ati ynë. Sipas traditës, ky është gjithashtu vendi ku Jezusi i mësoi dishepujt e tij si t'i luteshin Atit. Pas kryqëzatave, kisha u braktis edhe një herë në rënim. Qëndroi e rënuar deri në shekullin e 19, kur një manastir u ndërtua mbrapa kishës në vitin 1920. Dhe në vitin 1920, pllaka e parë u vendos për rindërtimin e kishës. Për fat të keq, siç edhe mund ta shikoni, rindërtimi nuk shkoi përtej altarit, një pjesë të korit dhe bazës mbështetëse të një prej kolonave. Ne po vizitojmë pra një kishë që nuk ka përfunduar ende. Ky vend për mua është si një simbol i kishës së Jezus Krishtit, e cila është tashmë 2000 vjeçare. Gjithashtu duke u ndërtuar dhe e pa përfunduar. Ti nuk e përfunduar ende gjithashtu. Megjithatë, Perëndia të shesit përsosur në Krishtin. Dua që t'ja shpjegoj pak këtë. Ky është një vend shumë i bukur për të kaluar pak kohë e për të menduar për 7 mrekullitë e kryqit dhe kuptimin e tyre për ne. Perëndia e ka hequr mëkatin prej nesh. Na ka çliruar nga akuzat e të ligut. Na ka pastruar nga ndërgjegja jonë. Na ka shëruar, na ka dhënë lirinë dhe na ka pajtuar me të, në mënyrë që ne të bëhemi një krijesë e re në Krishtin. Të gjitha këto nëpërmjet mrekullisë së kryqit. Por çfarë kërkon të thot Pali kur shkruan se ne jemi bërë krijesë e re? Shpreha në Krishtin është përkthyer në versione të ndryshme si një me Krishtin apo në bashkësi me Krishtin. Të qenit në Krishtin do të thotë se je bërë një me të. Pali gjithashtu thotë se Perëndia na thret të bëhemi një me birin e tij, Jezus Krishtin. Kjo fillon te këmbët e kryqit. Këtu është vendi ku Jezusi u bë një me ty dhe mëkatet e tua, në mënyrë që ti të bëhesh një me të dhe shenjtërinë e tij. Ti u bëre një me Krishtin duke rrëfyer mëkatet e tua te këmbët e kryqit. Duke rrëfyer fajin dhe duke shpallur besimin tënd, ti u bëre një me të. Në këtë mënyrë, ti rrëfen se je kryqëzuar bashkë me Krishtin. Perëndia i largon të gjitha mëkatet e tua dhe Jezusi të merr me vete në ringjalljen e tij, që ti të bëhesh një krijesë e re. Jezusi të ka përvetësuar nëpërmjet mrekullisë së kryqit. Të qenit në Krishtin do të thotë se në sytë e Perëndisë je bërë një bashkësi e pathyeshme me Jezusin. Ai është në ty dhe ti je në të. Kjo është arsyeja pse je kaq i çmuar në sytë e Perëndisë. Perëndia të sheh ty në të njëjtën mënyrë siç sheh Jezusin. Ai të do ty ashtu siç do Jezusin. God kijkt naar jou zoals hij naar Jezus kijkt.
En hij houdt van jou zoals hij van Jezus houdt. Paulus zegt het zo. Pali thot kështu, sepse të gjithë ju jeni bij të Perëndis, me anë të besimit tek Jezus Krishti. Met Jezus Christus. Ky është sekreti i të qenit në Krishtin. Nga ky moment, Perëndia të shet ty në bashkësi me Krishtin. Në këtë bashkësi, Perëndia të pranon dhe të do ty si birin e tij të dashur. Bibla e quan këtë të qenit i drejt. Pali thot tek letra e 2 drejtuar Korintasve, kapitulli 5, vargu 21. Sepse ai bëri të jetë mëkat për ne, ai që nuk njihte mëkat, që ne të bëhemi drejtësia e Perëndis në të. Rechtvaardig voor God konden worden. Ti me siguri mendon se je shumë larg të qenit i kryer. Ashtu si kjo kishte që është ende e papërfunduar. Net als deze kerk, die nog steeds niet af is. Me anë të mrekullisë së kryqit, Perëndia shikon vetëm Krishtin në ty. Ai të shikon ty të pastër, të shenjtë, të drejtë e madje të përsosur në Krishtin. Duke qenë se Krishti është i pastër, Perëndia tani na shen ne në Krishtin të pastër. Duke qenë se Krishti është i shenjtë, Perëndia na shen ne në Krishtin të shenjtë. Duke qenë se Krishti është i drejtë, Perëndia na shen ne në Krishtin si të drejtë. Duke qenë se Krishti është i përsosur, Perëndia na shen ne në Krishtin si të përsosur. Christus ook als rechtvaardig. En ja? Kjo do të thotë se ti nuk duhet bësh më të mirën tënde për të bërë i pastër, i shenjtë apo i përsosur. Perëndia të shet tashmë si të pastër, të shenjtë, të drejtë dhe të përsosur në Krishtin, sepse je bërë një bashkësi e pandashme me Jezus Krishtin. Ky është sekreti i të qenit në Krishtin. Perëndia të ka vendosur ty në Krishtin, dhe ai tashmë në ty shikon ekselencën, bukurinë dhe perfeksionin e Jezusit. Kjo është arsyeja pse ai nuk mund t'i largojë syt prej teje. A guxon të besosh se Perëndia të shet ty në këtë mënyrë? Ti mund ta marrësh këtë si një dhuratë veçantë dhe ta bësh tënden plotësisht. En volmaaktheid van Jezus als hij naar jou kijkt. Për të kuptuar më mirë se çfarë do të thotë jesh në Krishtin, ne do të mbledhim gjërat tona dhe do të shkojmë në pikën më jugore të detit Galiles. Tek vendi ku lumi Jordan derdhet në det, ka një vend pagëzimesh të quajtur Jardeni. Qindra njerëz nga e gjithë bota pagëzohen aty çdo ditë. Është një vendodhje e bukur që tregon edhe një herë se si ne jemi në Krishtin. Op de plek waar de rivier de Jordaan het meer verlaat, bevindt zich de doopplaats Yardenit. Hier laten elke dag honderden mensen vanuit de hele wereld zich dopen. Het is een prachtige plek om nog eens te laten zien hoe God naar ons kijkt als wij in Christus zijn. Jemi këtu, në vendin e pagëzimeve në brigjet e lumit Jordan. Ashtu si në kishën e lutjes së Atit, mbi malin e ullinjve do të gjeni një mur, të ashtu quajtur muri i jetës, i mbuluar në panele me vargje nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli i parë, i shkruar në shumë gjuhë. Aty thuhet: dhe ndodhi në ato ditë që Jezusi erdhi nga Nazareti i Galiles dhe u pagëzua nga Gjoni në Jordan. Dhe menjëherë kur po dilte nga uji, pas e qejt po hapeshin dhe fryma po zbriste mbi të si një pëllum. Als een duif op zich neerdalen. Dhe një zë erdhi nga qielli: ti je biri im i dashur, në të cilin jam kënaqur. In jou vind ik vreugde. Çfarë bën këtë histori kaq të veçantë? E po, ditën kur Jezusi u pagëzua, këtu në lumin Jordan, ai ishte 30 vjeç. Sipas traditës judaike, ekziston një ceremoni e veçantë kur një djalë mbush 30 vjeç. Ishte mosha kur djali të madh të familjes i besohej kujdesi i pronave apo biznesi familjar. Një baba përkulej para të birit dhe thoshte të njëjtat fjalë: ti je biri im, të cilin unë e dua. Me ty jam i kënaqur. Djali më i madh konfirmoi kështu se ishte ai të cilit i besoi trashëgimia dhe përgjegjësitë të paralindrit. Hij de verantwoordelijkheid als eerstgeborene die hierbij hoorde. Është pothuajse e sigurt se Jozefi nuk ka arritur t'ia thojë kurrë këto fjalë Jezusit. Ai kishte vdekur tashmë. Tegen die tijd al gestorven. Maar nu, Tani Jezusi dëgjon këto fjalë të folura nga Ati i tij qellor. hemelse Vader, Jezus, ti je biri im i dashur, jam i kënaqur me ty. Fjalë të cilat mund ta kenë prekur vërtet Jezusin. woorden die Po tani çfarë ndodh? geroerd zullen hebben. Në Krishtin, unë gjithashtu jam duke qëndruar në lumin Jordan, dhe Perëndia po thotë të njëjtat fjalë për mua. Ti je biri im i dashur, me ty jam i kënaqur. Këto fjalë më prekin edhe mua, pikërisht këtu, në këtë vendodhje të veçantë. Deze bijzondere plaats.
A i keni zbuluar tashmë se kush jeni ju në Krishtin? Nëpërmjet bashkësisë me Jezusin, ti je gjithashtu duke qëndruar në lumin Jordan, dhe Perëndia është duke thënë të njëjtat fjalë për ty. Ti je biri apo bija ime e dashur, me ty jam i kënaqur. A i dëgjon këtë? A jo vetëm që të quan fëmijën e tij, a i të quan fëmijën e tij të dashur. E kështu do të jesh përgjithmonë. Ky është kuptimi i 7 mrekullive të Jeruzalemit. Nëpërmjet mrekullisë së kryqit, qielli do të hapet për ty, dhe ti gjithashtu do të dëgjosh zërin e Atit. Ti je fëmia im i dashur. Perëndia të shet ty ashtu siç sheh edhe Jezusin. Ai të do ty ashtu siç do edhe Jezusin. Në Krisht ai e ka miratuar dhe të ka pranuar si fëmijën e tij të dashur. Ti je i kërkuar, i dëshiruar dhe plotësisht i dashur për Perëndin. Le ta falenderojmë Perëndin këtu në lumin Jordan për 7 mrekullitë e kryqit. Bashkohuni me mua në lutje. Bid samen met mij het volgende gebed. Atë qellor, faleminderit që unë mund të rilind përsëri dhe të zbuloj se kush jam në Krishtin nëpërmjet 7 mrekullive të kryqit. Unë jam bërë një krijesë e re në Krishtin. Zemra e Jezusit rret tani brenda meje dhe fryma e Jezusit jeton në mua. Ti më shikon mua sikur sheh Jezusin. Ti më do mua ashtu siç do Jezusi. Unë jam miratuar dhe pranuar si fëmia yt i dashur në bashkësi me Jezusin. Unë jam i dëshiruar, i kërkuar dhe i dashur nga ty. Faleminderit për kaq shumë hir. Amen. Dank u wel voor zoveel genade. Amen.